Përshëndetje miqë mi kesha të Olti Curi TV në YouTube. Ore një pyetje vogël fare. Kaq. Ç'a keni me Albën ju? Nuk e kam fjalën vetëm me publikun që është kundër lojës së Albës në Big Brother VIP Albania, Big Brother VIP Kosova, sa Albania nuk ka një Alb fatkeqësisht, nuk e ka dhe kanë frikë se nuk do e ketë. Pra te Bigu i Kosovës, ç'a keni me Albën ju publiku? Po produksioni ç'a ka me Albën? Po prezantuesit dhe opinionistët çfarë kanë me Albën? A ju thoni, Albat na e bëj punën, por ne duhet i themi publikut që ne paragjykojmë Albën sepse mendojmë se është pak sa bish përdredhur, pak sa problematike, po mos ishte e tillë, Alba nuk do ishte kjo lojtare që po tërheq zvarr të gjithë spektaklin. Është zënë me Bian, po pastaj, po me Bian është zënë. Nuk është zënë me Invamul, ndrej që e mori. Për këtë do flas sot, vetëm për Albën. Okej. Shumë okej. Ne pam të gjithë se brenda në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova hyri për 24 orë Xheneta dhe personalisht mendoj se Xheneta është si piperi që i duhet gjellës herë pas here, po jo me të priset për vëllon. Dhe po mendoja, do i bëj një telefonat dhe do e pyes, aty nga afër, unë do ta pyesja për Albën aty brenda, edhe për Arditin. Do thoni ju pse nuk e pyet për këto Klodi Londrimin, pse nuk e pyetur për Benitën, pse nuk e pyetur për Labinotin e ditë jo. Unë kam kurreshtje për Albën, e cila po tregohet një banore edhe një person i prerë për këtë lojë, me gjithë ekseset dhe teprimet e saj, por doja ta pyesja Xhenetën edhe për Arditin, sepse Arditi ka qenë fitues në VIP Shtëpia. VIP Shtëpia ka qenë një Big Brother VIP i viteve përpara, rreth 20 vite më parë. Pra si ndihet tani dhe diferenca dhe çfarë mban në lojë atë, sepse nuk e kuptoj mirë çfarë loje po bën ai djalë aty brenda, se gjithë luajnë me rinin, me flirtin, me seksin, zhyten nga pishina, zhvishen, puthen, kafshohen, lëpien e gjëra tilla si këto. Dhe ndodhi që gjatë kohës që të gjithë në Prime u kthyen rreth Albës, unë fola në telefon me Xhenetën dhe pash që Xheneta e vlerësonte shumë Albën, por më shumë personalitetin e Albës brenda në shtëpi dhe tha, çfarë i ka bërë Alba atyre? Pse duhet sillen të gjithë kështu me Albën? Në fakt nuk e kisha këtë pyetje, se kisha bërë një herë vetes edhe thash, ore, prita shoh me vëmendje. Çka ka bërë Alba aty brenda? Sa hyri në fillim, u luftua, sa hyri Limi, u luftua sepse Stiçi është i Limit, s'është i Limit. Limi tha pastaj unë kam bler disa kukull e kam shpërndar, kjo e kam identifikuar e më the të thash. Okej. Po më pas Bia hyri në krevat, kjo mori vesh që Bia ka patur marrëdhënie, është shumë e dashuruar me Limin Alba ende, ta pranojmë gjithë këtë, dhe donte ta nxirrte nga krevati me çdo kusht. Bia pse nuk doli? Krevati ishte i Albës, shkurt fare. Po ato skenat si telenovela indiane, ç'a ishin? Po faji nuk ishte i Albës, faji ishte i Bias. Alba ka vetëm një problem, për mendimin tim, modest, psikologët le ta thonë të plot. Alba luan lojën e saj, por hyrja e Limit aty është bërë nga produksioni që Alba të mos shkoj deri tek fitoria. Sepse Limi me praninë e tij do e dëmtoj Albën. Nëse Limi s'do kishte hyrë, Alba do i kishte ngrënë me dhëm të gjithë në mënyrën e saj. O do kishte dalë me zarf të zi, ose do kishte dalë me kupën e fitores. Por kam përshtypjen se produksioni e ka futur Limin aty brenda për ta dëmtuar Albën, që Big Brother Kosova 4 VIP ta fitojë një person tjetër, vetëm Alba Pollozhani jo. Dhe në kushtet e tilla kur bëhen lojra të pista, sipas meje, Olti ndërhyn. Ndërhyn tani për të thënë edhe këtë tjetrën. Alba, duhet ta thonë psikologët më mirë, ato që nisa thoja pak më parë, për mendimin tim, vuan nga love obsession. Që pak a shumë është kur njeriu dashurohet me persona të cilët nuk ja kthejnë mbrapsht vëmendjen apo dashurinë e tyre. Kjo ndodh me persona që e ke pranë, ose ka ndodhur edhe me njerëz të cilët thjesht i shikon nga televizori. Ka ndodhur kjo nga shtëpia me femra italiane të cilët dashuronin Brad Pitt. Dhe kur Brad Pitt kruante kokën, ato thonin me vete, po e kruan për të dhënë sinjal mua. Këto janë gjëra që kurohen me psikolog ose psikiatër. Quhen love obsession. Alba tani këtë e ka me Limin që nga ferma VIP. Por nga ana tjetër,
Limi e nga smon apo jo Albën për t'u rikthyer gjendjes së saj, në qoftë se ai do të ishte as pak interesuar, un kam përshtypjen se ai nuk duhet të kishte hyrë fare në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova. Por në momentin që hyn në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova, ai çfarë bëri? Ai dha afrimitet më shumë nga të gjithë bias. Albën e anashkaloi dhe çfarë bëri? Postis me vrap një histori dashurie me Dolçen. Pse ndodh kjo? Sepse Alba nuk bëhet xheloze për Bian, aq shumë sa çdo të bëhet për Dolçen. Sepse Dolçe është më e bukur, më seksi, vjen nga eksperienca italiane, vjen nga një tjetër mënyrë të jetuar e gjëra të tilla si këto. Ndërsa Bia në fund fare Alba e di që nga jashtë do shikohet që thjesht është ajo vajza e porn OnlyFans apo gjëra të tilla si këto. Po pikërisht, pse sulen të gjithë të Alba? Alba dje donte të dilte kok me Bian, por jo, e futën me Bian në nominim dhe me të tjerë. Alba aty e pa që produksioni ishte kundër. Në qoftë se Alba do kishte dalë ballë për ballë me Bian, Bia do kishte dalë nga shtëpia. Po, Alba do fitonte. Por çfarë të keqe ka, po ta fitoj Alba Bigun e Kosovës. A kemi thënë se duam lojtar rezistent, duam lojtar të cilët zhvillohen, ngrihen, duam lojtar që bëhen meme, që klikohen, që japin klikueshmëri videove, e po Alba këto i plotson. Kështu që nëse do të jemi pa paragjykime deri në fund, atëherë pse jo mos jetë Alba një nga pretendentet. Por sa do e dëmtoj Limi, këtu do kuptohet nëse Alba ka lindur për të qenë fitimtare e këtij spektakli apo jo. Sepse nëse Alba do e kuptoj dhe lidhja e Limit me Dolçen do konkretizohet, do kenë diçka më shumë se sa ato larjet në lavazhe në dush me shkum. Atëherë Alba duhet të tërhiqet më njëherë. Nëse Alba tërhiqet nga historia e saj me Limin, le ta lotoj atë histori, por nga distanca, siç bënte në ditën me Borë që qante në divan pa ofruar, atëherë Alba e fitoi davan. Po nëse Alba do filloj të zihet me Bia, të sherroset me Dolçen, me tjetrën, atëherë na vjen keq, por loja e Albës ka marrë fund. Ka marrë fund, por me urdhët e produksionit, sepse Alba po shkonte mirë deri në momentin që ishim duke ndjekur dhe nuk kishte hyrë Limi. Por Limi nga ana tjetër ka hyrë për interesat e tij, ndoshta është paguar, ndoshta kërkon famën, ndoshta kërkon fitoren, ndoshta kërkon çmimin e madh, ka të gjithë të drejtën e botës që të jetë aty. Por duhet thënë edhe kjo tjetra, për cilën nisa këtë video. Alba është në të drejtën e saj të dashuroj, të luftoj, të xhelozoj ose të bëj sikur është e dashuruar. Mos harroni, Alba mund na surprizoj shumë. Në fund fare, ajo mund të hiqet si e përmalluar, të lotoj, të shtrëngoj stiqin, të zihet me Dolçen, të grindet me Bian, të tërheq zvarr nga krevati, t'i hedh valiçet për tokë, por në fund fare, kur ta kuptoj që loja me Limi nuk e çon askund, atëherë ajo të tërhiqet dhe thotë, kjo ishte loja, dhe të ndroj komplet strategji duke mos se lëkundur dashurinë që publiku ka për të.